Kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka reaguar 24 orë pas akuzave të lëshuara në drejtim të tij nga deputeti Tom Doshi. Në një deklaratë për mediat, Meta ka deklaruar se nuk është i habitur me akuzat e deputetit Doshi pas përjashtimit të tij nga grupi i Partisë Socialiste, ndërkohë që siguroi se nuk ekziston asnjë fakt që implikon me këtë çështje. Nuk habitem për të, sidomos pas vendimit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste për përjashtimin e tij. Unë pjesën serioze e kam konsumuar prej muajsh. Unë mund t'ju them me bindje të plot se nuk ekziston asnjë fakt dhe asnjë dëshmitar i cili mund të provoj implikimin e kryetarit të Kuvendit në një skenar tillë. Ndërsa përsa i përket thelbit të akuzave, Meta qëndroi në të njëjtën linjë me kreun e Komisionit të Sigurisë Spartak Braho. Kreu i Parlamentit Shqiptar deklaroi se Tom Doshi i kishte shprehur shqetësimin se ndaj tij po përgatitej një atentat nga kunati i ish-kryeministrit Berisha. Porositësi dhe paguesi kryesor ishte kunati i ish-kryeministrit Berisha, zoti Agim Rama, i cili do të paguante, gjithmonë sipas versionit të tij të atëhershëm, 500.000 euro. Në fund të fjalës së mbajtur, Meta ju drejtua me një këshill kreut të opozitës Lulzim Basha. Se kam një këshill për kryetarin formal, që të jetë i kujdesshëm. Përpara 6 muaj porositës ishte kunati doktorit, dje porositës dhe pagues dola unë, por kam frikë se porositësi tjetër i radhës mund të jetë kunati i kryetarit formal Partisë Demokratike. Përsa i përket kërkesës së opozitës për dorëheqje, kreu i Kuvendit u shpreh se është e drejtë e saj që të kërkojë gjithçka çfarë dëshiron. Opozita është e drejtë e saj të kërkojë gjithçka që dëshiron dhe është e drejtë e saj ta mbaj fort zotin Doshi si simbol të së vërtetës, të luftës kundër korrupsionit, të luftës kundër krimit organizuar.